askush as opozitat që s'lën akuz pa bërë, as mediat që s'lën gjë pa thënë, as drejtësia jo ajo që s'lën avli apo papa fingo në për periferi pa ndëshkuar, nuk i pa, nuk i tha, nuk i dëgjoj, nuk i kërkoj katët dhe metra dhe ndërtuar pa leje për qëllim fitimi deri dhe në mes Tiranës. Sepse të tërë ose e kanë të ngjyrë gishtin, kush më shumë e kush më pak, kush direkt dhe kush indirekt, në mjaltin e tullave të betonit, ose i kanë sytë kaq të verbuar dhe veshët kaq tap nga urrejtja që ju mbushgojen me shpifje, me gënjeshtra, me akuza, sa që janë shumë të fort me doptit, o shumë dopt me të fortit. Ama kush ka kujtese di që luftën me ndërtinën pa leje dhe betejen për shijen urbanizuese dhe modernizimin civilizues, unë kam nisur bashkë me politikën. Pa e rreshtur kurrë, me shumë arritje, po edhe me disa dështime. E kemi ulur 10 fish numrin e metrave katror pa leje që ndërtuesit e pallateve i kishin dikur buke djath mu këtu në kryeqytetin e Shqipërisë. Por ende nuk i kemi ndalur dot për fare. Sepse gjithsesi e kanë gjetur gjithnjë rrugën për ta blerë të drejtën që nuk e kanë, duke paguar inspektor, ndonjë polic, ndonjë shef komisariati, po sigurisht duke marrë peng gjykatës dhe prokuror, të cilët kanë pasur gjithnjë kollaj ta tregojnë zëdhjen e tyre me më të doptit, për një avli apo dhe një çati pa leje si thash. Ama tani kemi ardhur te kapitulli i fundit i kësaj përpjekje të gjatë dhe pasi e kemi parë që drejtësia e shitur për lekët e metra pa leje u ka hapur vazhdimisht një shteg shpëtimi, kemi marrë një vendim të ri qeverie dhe e kemi mbyllur çdo shteg. Sepse mua dhe këtë qeveri ta harrojnë nuk na blejnë dot. Askush. Dhe unë dhe kjo qeveri jemi të vendosur ta çojmë deri në fund çdo përpjekje, pa u lodhur as nga kthesat shpeshherë të forta, as nga të përpjetat, as nga tatë pjetat të panumërta, të përditshme në këto kohë kaq të vështira. Ja ku është dhe akti i parë i dorëzimit. 4646 metra katror pa leje në mes Tiranës i kaloi shtetit me kontratë notariale. Dhe ky është vetëm akti i parë i marrjes për interes publik të pasurive në metra katror të palishme që do të pasohet nga tjerë deri në metrin e fundit katror. Prandaj, kush merret me mua dhe me ne duke na treguar si ata që fshihen pas hullave e pas pallateve, le ta shoh mirë të vërtetën. Ose le të vazhdoj të le, por unë i siguroj të gjithë ata që duan një Shqipëri të drejtë dhe që duan një Shqipëri ku ligjit të jetë njësoj për të gjithë dhe ku mos ketë fort para ligjit, se nuk do t'i tradhtoj kurrë.